Nuk është as llogaram më tani, se s'bie rruga. Ne pikpamëtimit, kjo ha shumë debat, sepse ka dy forma. Po folen për një kuzhinë tradicionale. Ti po e ha me dhëm, ti po e ha me dhëm. Ti e pe që lezhjanë duke kuptuar në artit tënd erdhen në Tiranë. Jo, nuk është. Do zoti e kuptojnë Tiranë si çfarë është rapsodia, çfarë bën rapsodia. Jam dakord, por nuk është ai. E para po folim ne për kuzhinë tradicionale, nuk do thot bullike para. Sepse në shumicën e rasteve njerëzit thonë unë bëj kuzhinë tradicionale. Po çfarë do thot? Bullik. Jo, kjo s'është e vërtetë. Po ti kthehesh kuzhinës vjetër, ne kemi sa teknika që realisht i ngelesh me gojë hapur. Të mënyra gatimit të bukës, të mënyra gatimit të petës, të mënyra gatimit të reçelit, të saktë dhe gjithë në radhë. Përdosh një teknikë, nuk po të marrësh një reçel, gjithë thonë nuk ishte morë reçeli si dikur. Unë e kuptoj se fruti ka ndryshuar. Po mos rrit nivelin e sheqerit kur i shto frutin, sepse për ndryshe prapë do mbysi. Pra, unë them se para se ka ndryshuar ai koncept, për mua duhet të ndryshoj koncepti. Po folen për kuzhinën tradicionale, do thotë është një kuzhinë e kurume, nuk është një kuzhinë masive. Sepse kuzhinat e atëherë nanat tona gatushin avash gjithë ditën, flija, pra po të futemi te kultura jonë, janë brumbra. Pse bën ato porcionet e vogla? Kjo është një teknikë ime që duhet të risjell maksimalisht. Duhet të mbledh. Jo, ideja është kjo këtu. Sepse nëse ti shkon në një restorant, ti shkon po të kesh një eksperiencë. Dhe nëse ti do mbyllish vetëm një pjatë, eksperjenca jote është shumë boshe. Pra në një restorant ti do shkosh dhe të kesh eksperiencë të bukur. Eksperjenca e bukur bën halarmia e produkteve. Tani Eva, a është një mungesë e madhe kjo që kemi në turizmin shqiptar ne? Mungesa e tradicionales shqiptare që është shumë e pasur dhe lpin gishtat gjithë turistët. Në të hash byrekun me fasule ose byrekun me qumshtorin e Tiranës është një mrekulli. Pse se kemi ne në turizmin tonë?